Dhe për në fund kemi një paralajmërim, Moravica me Call Center lajmërojnë qytetarët e komunës së Preshevës që çdo ditë pune prej orës 7 deri në orën 14 përmes telefonit 063-852-2062 mund të marrin informacione lidhur me problemet me të cilat ata përballen. Lajmërojnë qytetarët e komunës Preshevës që çdo ditë pune prej orës 7 deri në orën 14 përmes telefonit kujdestar 063-852-2062 mund marrin informacione në lidhje me gjenjen e llogarisë konsumatorit, çmimet e shërbimeve ndërmarrjes publike Moravica, kushtet për kyçjen sistemin e ujësjellësit dhe kanalizimit, të paraqesin defekt në rrjetin e ujësjellësit dhe kanalizimit, të paraqesin problemet me mbledhjen e mbeturinave. Vetëm me bashkëpunim dhe bashkëveprim për një Preshev të pastër mund të realizojmë punët siç duhet. Thuhet kështu në informatën zyrtare të ndërmarrjes publike Moravica Preshev.